Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Eksperti zbulon të vërtetën, ja që farndot në sëhan një mëngjes, mjalt me kanel, as nuk jo shkon mëndja. Mjalti dhe kanela janë të njërë për vetit tyre të, të dobishme, mira vjeqare. Këto produkte janë shumë të ndërruara nga mjekësia indiane dhe mjekësia tradicionale kineze. Mjalti nuk prishet kur dhe kanela, një mi vjetë më parë, ishte një dhurat që një perandor mund të merte. Tanja ta ata janë të disponueshëm për të gjitha efektet e tyre, janë konfirmuar nga mjekësia dhe shkenca. Kombinimi mjalti dhe kanelës është më i dobishëm dhe më i shishëm. Ne kemi mbledhur vetit e dobishme të këti kombinimit të shëndechëm. Radikalet e liros të ndryshë oksidantët oksidohen në mënyrë agresive dhe shkaterojnë qelizat e trupit tonë. Kjo qonë në plakit të parakoshme dhe së mundje. Antioksidantët neutralizojnë radikalet e lira dhe nga darsojnë këtë procese. Mjalti përmban fenole, enzima, flavonoid dhe acide organike. Të gjitha janë antioksidant të fuqishëm. Studimet kanë treguar se shumë nga këto element janë të pranishëm veçanërisht në varietetet e mjaltit të erët. Kanela përmban shumë polifenole të cilat janë gjithashtu antioksidant të fuqishëm. Në një studim kanela doli në krye mes 26 erëzave përsa i përket numri të antioksidantëve duke lën pas edhe hudhërën dhe rigonin. Mjalti dhe kanela ndihmojnë në parendalimin e shumë së mundjeve kardiovaskulare, shkaku më i zakonë shumë i vdekjeve në barë botën. Mjalti rritë qarkullimin e gjakut në zemër dhe përpasoj zgjeron arterjet, antioksidantët, antioksidantët që përmban ndihmojnë në parendalimin e formimit të mpikse së gjakut të cilat shpesh qojnë në sulme në zemër dhe goditjo në tru. Kanela ullë kolesterolin negativ dhe rritë kolesterolin e mirë. Shtoni disa lukë kanel në një kavanoz me mjaltë, përzjeni dhe hajni qdo mëngjes me një fed buk, ose buk të thekur dhe biskota. Si mjaltë, i ashtu edhe kanela kanë aktivitet, antibakterial dhe kombinimi tyre, mund të përdoret, jo vetëm për të ftohtin e zakonshëm, por edhe së mundit të tjera infektive, si infekcionet e veshkave dhe fshikëzës. Mjanti është një antibiotik natural, që nga kohët e lashta është përdorur për dezinfektimin e plagëve. A i vret mikrobet për mes proteinës aminotosin dhe enzimës glukoz oksidazë. Kanela ka veprim antibakterial, antifungal dhe antiinflamator. Kanela përmban një substancë unike, aldehidin e kanelës, e cila është përgjegjës dhe jo vetëm për aromën e kanelës, por edhe për vetit e saj të dobishme. Do të humbis një pesh më shpejt. Nëse qëllime juaj është të keni një trup të hol dhe tashmë jeni duke ushtruar, duke ngrën si që duhet, A të herë kombinimi i mjalti dhe kanelës mund t'ju ndihmoj të humbis një pesh më shpejt. është mirë të zëvëndësoni sheqerin me mjalt. Konsumimi i mjaltit në mënyrë të moderuar do të zvogëloj numin e kalorive që konsumoni. Pas kësaj, sheqeri rafinuar shkakton një rritet të mprejt të glukozës në gjak, e cilën nga anë atjetër shkakton një rënjë të mprejt të glukozës në gjak. Transicionet e glukozës qojnë në pa qëndrushmëri emocionale, si në zhvillimin e pa justifikuar të insulinës. Në të kundërt, mjalti absorbohet nga dal në qarkullimin e gjakut dhe nuk ka rritje të papritur të insulinës. Kanela ull nivelin e sheqerit në gjak dhe rrit në gjeshmërin nda insulinës e cila është përgjegjese për metabolizmin. Kështu ajo ndihmonë, në përshpejtimin e metabolizmi të glukozës dhe shndërojt në energji dhe jo në indyrë. Kur ta pini, pini një gotë uj me një luk mjalt dhe një luk kanel gjusë më ore para mëngjesi dhe gjusë më ore para së të flini. Nivellet e larta të sheqerit në gjak mund të qojnë në shumë së mundje si diabeti. është reguar se mjalti ullë nivellet e glukozës. Mjalti përbëhet nga 17% uj, pjesa tjetër janë sheqerna, dhe gjithashtu duke përfshirë glukozën dhe fruktozën. Ato përthithen lehtësisht nga trupi pashkaktuar, rritje të sheqerit në gjak, ndaj diabetikët mund të hanë mjalt. Kanela gjithashtu, ull nivelin e sheqerit në gjak, Këto e dëshmojnë studimet e kryera të vullnetarve të shëndechëm, si të personat me diabet. Sigurisht nuk është një ilaq për funksionon si një shtesë djetë. Mbani në mëndë se mjalti i tregut shpesh hollojt me sheqer, mjell dhe njëse shte. Blini mjalt nga shqitës ti të duhur dhe është më mirë të përdoni mjalt të pa përpunuar. Në mos blini pluhur kanel për shkopin kanel kjo e bën më të lejt dalimin e kanelës të vërtet. Njën nga kombinimet më të fuqishme të vlerave është a i ujt me mjalt dhe kanel, ato janë ushqime të shëndechme që përmbajnë vitamina dhe minerale që ndihmojnë të kemi një shëndet të mirë. Mjalti, uj dhe kanela mund të përdoren duke i trazuar bashk në raporti një lukë gjelle mjalt dhe një lukë qaj kanel të bluar në një got me uj. Një got me uj, mjalte dhe kanel mund të konsumohet në mëngjes dhe në mbrëmje ose në formën e qaj duke shtuar uj të ngrot. Vlerat shëndetësore të mjalti dhe kanelës, sistemi imunitar, peltja prej mjalti dhe kanelë është shumë e mirë për të fuqizuar sistemin imunitar, eliminuar lodhjen kronike dhe madje dhe për je gjatsin. Ky kombinim përdoret për të kuruar të ftotin dhe virozat. Diabeti, kanela përmban në antioksidant që kanë të njëtin efekt në gjashëm me atë të insulinës. Kjo do të thot që antioksidantët shtynë glukozën një ashtë gjaku dhe drejt e tek qelizat, ku glukoza mund të shërbesti burim funksional energjie. Energjia, një burimi pas të rishëqerit natural, Nuk shkakton luhatjet e sheqernave në gjahë, kanela dhe mjalti i tregojnë në rrugun glukozës që ti bëjt trupit mirë dhe ofrojnë një përmjersim të ndjeshëm në menagjimin e diabetit të tipi 2, pizkimit e insekteve. Një nga përfitimet e kombinimit të mjalti dhe kanelës është lehtëstimin nga pizkimit insekteve. Kanela është një substancë anti-inflamatore. Mjalti është përbërsti antiseptik dhe terapeutik e shumë produkteve kozmetike, ja përse kombinimi të dyave jep rezultat ndaj të gjitha iritimeve të lëkurës dhe pizkimeve në të një të nko, formimin e infekcioneve. Tretja Mjalti dhe kanela ndihmojnë shëndetin dhe funksionimin e sistemi tretës. Të dyja shuajnë gazdrat nga stomaku dhe zorët, ato shërojnë stomaku në lënduar, infekcionet e fshikzës urinare dhe zbusin artriti. Mjakti dhe kanela përdorën së bashku edhe për të lehtësuar dimbet nga artriti. Konsumimi reku i kësaj për magjike mban kockat shëndet plot dhe zbut të dhimbjet e kyqeve. Mjaltin dhe kanelën mund t'a përzini me uj të vakët dhe të përfitoni të njëta rezultate fantastike. Kujdesi për lëkurën, lëkura është një nga përfituës të të mjalti dhe kanelës. Një aplikimi thjesht i pastës magjike mund të trajtoj infekcionet më minimale apo edhe pucrat. Mjalti me kanelës të bashku mund të përhapen në biplag apo thjesht në lëkur. Që e zdemrës, mjalti dhe kanela përdoren për të ullu nivellet e kolesterolit që do të thotë se ato i japin një mburoj të madhe zemrës duke garantuar shëndetin e saj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojnë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!